Më bëri përshtypje fjala që sapo thatë, në fakt, pak përpara, që krizat zgjidhen me vot, pra le themi, nëse një pjesë e partisë, 50-50, po themi, ndajmë kështu, mendojnë që nuk do kryetarin, ka një krizë për këtë çështje, atëherë duhet të shkojnë në vot besim. Në fakt, në gjendjen ku jemi, ka vetëm një gjë që është evidente, dhe unë nuk e di pse nuk thuhet kjo, pse nuk artikulohet. Kështu do ta thoni ju mbas një, jo ti, s'ka lidhje me ty. Do ta thoni të gjithë. Krizat zgjidhen ndonjëherë dhe me divorc. Pra, kur nuk shkon më, nuk shkon më. Dhe duhet ta shohim realitetin në sy, dhe kjo po çohesh në opinionin publik, un kam përshtypjen që është tërsisht e pranuar, tërsisht e kuptuar dhe nga njerëzit që artikulojnë më pak dhe janë paf për të artikuluar politikisht, por e kanë sensin, common sensin për ta kuptuar që këtu ka një divorc. Dhe a di pse? Sepse kemi thënë 500 herë nëpër studio. Sot jeni dy kryesi, pra grupi themelimi s'ka rëndësi se si quhet, por ai është grupi që drejton tani, po themi, partinë sipas jush. Kemi një kryesi tjetër që ka përjashtuar, ju ka përjashtuar juve, kush është anëtar kryesie që e drejton zoti Basha, ju ka përjashtuar një pjesë nga Këshilli Kombëtar, pra po themi kemi dy struktura me institucionet përkatëse, nga pikpamja de facto, faktike, nga pikpamja de jure ka ngel për të zgjidhur gjykatë. Dhe me mbështetësit e tyre në bazë që ende nuk janë përcaktuar nga pikpamja formale, pra saktësisht ligjore po themi, në momentin që do ndahet kjo me gjykatë pra ligjërisht, në dy grupimet për të ndara. Pse mos ta themi të vërtetën siç është? Që ajo parti në formën e vet, ashtu siç ka qenë, nuk ekziston më. Pra, kemi ti do të më thuash, jam i bindur dhe ky është argumenti që unë mund ta presi kundër argument që do shohim çfarë do të vendos gjykata. Në qoftë të shkojmë me logjikën, jo, nuk kam lidhje me gjykatë. Atëherë, në qoftë se ka lidhje me gjykatë, fakti është ky. Ja zgjidhet politike. Atëherë, në qoftë zgjidhet janë atëherë, atëherë le të rim retorikës. Atëherë le të rim retorikës që përdoret. Atëherë, nëse nuk do të shkojmë tek nuk presim çfarë do të vendos gjykata, ne kemi një realitet dhe realiteti është ky që sapo thash. Pra, ti ke një grupim që bëri kuvendin e datës 18 Basha, u mblodhën në sallë dhe e shpallën Sali Berishën, le të themi për non momentin, grata. Po, non grata të keqen e Partisë Demokratike, se ky është ajo që ne njohim gjithë ata që folën në kuvend dhe dimë se çfarë retorike përdorin për këtë çështje. Pra, dhe vendosën, zgjedhin, ndryshojnë statutin, marrin formën e tyre, po themi. Kemi kuvendin e datës 11, ku unë mendoj që është shumica, pa diskutim, pra duhet ta themi të vërtetën ashtu siç është, që bëri po të njëjtën gjë. Pse mos të pranojmë që gjithë betejë, dhe ky është problemi, është me mullit, më fal, është me mullar të kashës. Po më lërta, të lutem, lutem. Atë do ta shpjegoj pse është me mullar të kashës. Do të shpjegoj. Për të është e lehtë, por nuk është e mirë. Po jo, Partia Demokratike ka mundësi të shpije më. Të lutem, sapo thatë, për të ndarë është e lehtë, por nuk është e mirë. Problemi në këtë rast nuk qëndron se çfarë duam ne dhe si e shohim ne të mirën. Problemi në këtë rast e shohim faktin ashtu siç është. Dhe fakti është ky. Dhe pse po e them është me mullar të kashës, betejë. Le të marrim rastin se nesër dhe kam një problem dhe me retorikën e përgjithësi, vjen keq që e dëgjoj edhe nga juve për këtë çështje. Për shembull, po është shumë politikisht korrekt që doni të bëni dhe nuk më pëlqen fare të paktën stilin tim. Por le të marrim rastin, ja po ta them cila është. Atë po e filloj nga e dyta. Ju thoni që shkojmë në të gjithë përfaqësuesit e grupit që kanë folur për rithemelimin, kanë thënë që do shkojmë paqësisht. Do ta marrim Selin paqësisht. Tani, a ka shqiptar që e beson që kur dy grupe nuk puqen bashkë, janë në këtë derëngje të konfliktit, mund të ketë aty një gjë paqësore? Aty vetëm paqësore nuk ka.